Derisa numri të infektuarve në vend është rritur dukshëm, gjatë këti muaj masat të vëna anti-Covid si pas qytetarve nuk po respektohen atë sa duhet. Policia e Kosovës brenda 24 orve ka shqiptuar 336 gjoba për mos respektim të ligjit anti-Covid. Ndërko, sot është mbledhur Komisioni Këshillëdhënës për gjendjen me pandemin i cili ka njoftuar se masat mbesin edhe më tej të njëjta, por duke kërkuar që të zbatohen. 728 persona u infektuan me COVID-19 në 24 orët e fundit. Ndonë se është rritur dukshëm numri të infektuarve në spitale paraqitet gjendje menaxhueshme sa i përket kapaciteteve. Në klinikën infektive po trajtohen 11 pacient, prej tyre 7 me oksigenoterapi e në mjekim intenziv 3 pacient. Drejtori i klinikës Arben Vishaj tha se nga personat e shtrirë në klinik, 6 pacient janë të vaksinuar, 3 nga ta me 3 doza dhe 3 me 2 doza të vaksinës. Ne aktualisht nuk kemi ndonjë pacient i cili është diagnostikuar me Omikron dhe që është duke u trajtuar. Por në pas të dhënave të Institutit Kombëtar, na është raportuar se tashmë Omikroni është duke qarkulluar dhe nga numri i mosrave të testuar ka rezultuar se diku 60-70% janë veç janë të infektuar me Omikron. Klinika infektive i ka kapacitetet të cilat i ka pas edhe më përpara. Megjithatë, masat anti-Covid të vendosura nga qeveria nuk po respektohen kënaqshëm. Këtë e thonë edhe vetë qytetarët. Unë peshau këtë nuk po respektohen masat. Kur në markete, kur hirë me bledi, ka shumë pak sheme maska. Lëkole, plët, kuves në autobus i me 20 vetë, pilen gjinën pa punë, pa shkollë, pa mëzvet. Jo. Sa? Se dhëtë me mojë distansë? Jo mira. Jo, mira duhet më respektuar, se u rrit numri pak më i madh. Qytetarët po ashtu thonë se kartelat e vaksinimit shumë rrall u akërkojnë në lokale e ambientet të mbyllura. Po, dikur jo. Një herë ma kanë kërku dhe ma jo. Ja, jo. Kur nuk ma kanë kërku testin atë vaksinimit. Policia e Kosovës gjatë monitorimit të masave në 24 orët e fundit ka gjobitur 336 qytetar bazuar në ligjin anti-Covid. Ndërkohë në 24 orët e fundit janë dhënë 1156 dozat e vaksinës kundër COVID-19. Deri më tani, në vend janë dhënë 1.717.379 dozat e vaksinës. 796.246 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Po ashtu, 33.156 qytetar kanë marrë dozën përforcuese dhe 2.169 të tjerë morën dozat e treta të vaksinës kundër COVID-19.